Zoti Dhalla, do ta mbyllim me Greqinë, sepse sa herë që ne flasim dhe fatet tona lidhen edhe me Turqinë në këtë trekëndësh Greqi Shqipëri Turqi. Për çështjen e detit, mund dikoj që ta pengoj Turqia për të mos vendosur një precedent me Greqinë, sepse Erdogan, sikur e folëm dhe në bisedën e kaluar, po bëhet gati për shpalljen në 200 milje të Turqisë në Egje edhe në Mesdheun Lindor. Greqia dhe Turqia kanë probleme të hershme që në marrëveshjen e Lozanës dhe 1923 për rreth 150 ishuj të diskutuar që ato duhet i takojnë Turqisë për arsye se janë shumë afër të Turqisë, krahasim me tokën turke si shtet, dhe janë ishull jo të banuar, ishull jo pretendues ndaj Greqia. Por Greqia duke qenë i 1923 e përkrahur nga fuqitë e mëdha dhe Turqia ishte e vetme, normal ka imponuar dhe marrëveshje në dëm të Turqisë fjala vjen, por nuk ka asnjë lidhje kufiri detar i Shqipërisë me kufirin detar greko-turk. Ajo është në detin e Egje, janë marrëveshje të tjera, ashtu sikur nuk ka asnjë gjë midis kufirit italo-shqiptar apo greko-italian. Neve duhet ta zgjedhim në bazë të praktikave dhe në bazë të asaj fakteve që ndodhen. Pra nuk mundet ti të zgjerosh 12 milje ku ti vjen në Vlorë, por do zgjerosh aq sa mund të zgjerohemi edhe ne, ku duhet lëmë dhe ujëra territoriale. Por kjo gjë bëhet meqense në detin Mion, në pjesën që i takon Shqipërisë, ka rezerva nafte dhe gazi dhe Greqia turret për këto rezerva. Por Greqia do ketë shumë pasoja të rënda dhe përplasje me Turqinë. Nuk mund përplaset asnjëherë Greqia me Shqipërinë, edhe pse majnë ligjin e luftës ata. Por me Turqinë do kemë përplasje, sepse një shtet 10 milion me një ekonomi të brisht bën si një elefant, kur ai është milingon, ndaj një elefanti tjetër që është 90 milion apo 100 milion që ka një ekonomi më të fortë, Turqia se Greqia, ku Turqia është një shtet potencial në prodhimin e makinave, në prodhimin e droneve, në prodhimin e aeroplanëve, ku Greqia nuk prodhon dot asnjë gjë, mbahet me turizmin dhe lëmoshën që jep Bashkimi Evropian për interesat e gjeopolitikës. Edhe kur është antarësuar në BE, Greqia është antarësuar politikisht, jo ekonomikisht, ka pas ekonominë zero. Djesa gjithë sekretet dalin që kishin manipuluar, kishin mashtruar me shifrat ekonomike, tregojnë që Greqia është një shtet që udhëhiqet nga gënjeshtra dhe mashtrimi. Zoti Dhalla, do ta mbyllim me situatën politike në Shkup. Në Maqedoninë e Veriut kishin protestën e 3 studentëve, tashmë në Tiranë, një tjetër po bëhet gati për Prishtinë për të sensibilizuar dhe kryeqendrat shqiptare në mbështetje të tyre për këtë nismë që duket sikur nuk ka kthim pas, por çfarë po ndodh aty? Edhe si duket situata? Ndoshta drejt zgjedhjeve parakoshme? Mua më bëhet qefi në radh parë që Shqipëria apo studenta apo rinjat apo individ kanë përkrahur iniciativë të shqiptarëve të Maqedonisë, është hera parë që përkrahet dhe mbështetet një iniciativë për të drejtën e gjuhës, të drejtën e jetës, të drejtat e njeriut, të mbështetësh gjë e mirë duhet përkrahur sepse kaq vite shqiptarët e Maqedonisë nuk e kanë ndier asnjëherë përkrahjen e shqiptarëve të Shqipërisë, as të shtetit shqiptar, është hera parë që ndodh kjo dhe shumë mirë bën. Shqiptarët e Maqedonisë kanë qenë të lidhur ngushtë më shumë dhe me martesa dhe me shkollime me shqiptarët e Kosovës, si arsye që kanë qenë bashkë në ish Jugosllavi, por shumë mirë, unë i përgëzoj të gjithë ata të Shqipërisë që i përkrahen, morën pjesë organizime këto, sepse ne jemi një, nuk jemi vëllezër, po jemi një trung, thjesht na kanë ndarë të tjerë, na kanë prerë të tjerë njërën dorë, dhe shpresoj që kjo gjë të vazhdojë gjithmonë dhe me iniciativa të tjera, jo vetëm me iniciativën e gjuhës shqipe. Kurse sa për gjendjen politike, duhet të kemi parasysh në Ballkan me rënien e Hungarisë në zgjedhjet që u mbajt atje dhe Orbani iku apo do iki, zgjedhjet parakoshme shpalli dhe Vučići. Zgjedhjet parakoshme mund të kemi shumë shpejt dhe në Maqedoninë e Veriut, ku flitet në zë në tetor, në ndor ose në mars, është e sigurt. Por atje 2 vite ka qeveria jetë që ka. Pra mandati është 4 vjeçar do ketë. Por zgjedhjet parakoshme u mbajtën dhe në Bullgari. Po zgjedhjet parakoshme mund mbahet edhe në Rumani, se ra qeveria dhe atje dhe e bërin Greqi, pasi u rikthyet Tsipras, ai skandali i përgjimeve që ju e keni folur më parë dhe i fondeve të Bashkimit Evropian, kështu që kudo zgjedhje. Ka shumë skandale edhe në Greqi, ku Mitsotakis është kapur me përgjime, ku është përfolur për 2 aparatura përgjimesh të ndërmarrje private izraelite, ku i ka shfrytzuar, thonë dhe zoti Edi Rama, ato janë probleme shumë thella, dhe atje kërkojnë zgjedhjet parakoshme në Greqi dhe shpresoj që mos të shfrytëzohen më përgjime dhe keq përdorimet e njerëzve personal, për shembull të injizohet një bisedë që e bën ti me bashkëshorten apo me djalin, me vajzën, apo me një mik të ngushtë për gjëra shumë
elementare apo për gjëra shumë thjeshta, dhe ato të keq përdoren për gjimet, për të ulur autoritetin apo për të sliqur një figurë politike, fjala vend apo kulturore. Këto nuk janë gjëra të mira. Ne njerëzit duhet i kemi të lirshëm, të mendojnë dhe të shprehin si të duan. Por unë nuk besoj që në Greqi do ketë zgjedhje si vjet parakohshme, mund të mbahen në 2027, ndërsa Maqedonia ka shumë probleme thella si brenda partit politike shqiptare në pushtet, po ashtu dhe VMRO dhe PMN-ja ka probleme me rikthimin e Nikola Gruezit, që ai duhet shkojë direkt në Burg, ish kryeministri i Maqedonisë Veriut dhe kryetari i VMRO dhe PMN-s, dhe pritet të ketë shumë okrbëci se kështu është ky shteti dhe shtetet e brysha ballkanike, jo amnistia, jo falje, jo e fillojmë pajtimin kombëtar etj, për ta amnistuar ata njerëz që ndoshta i kanë bërë dëm ekonomisë shtetit, i kanë bërë dëm dhe qytetarëve të tij. Por Maqedonia ka shumë probleme thella, ka dhe problemin me Bullgarinë që mban vetëm pa njohur pakicën kombëtare bullgare, thot Bullgaria, unë nuk ta jap të drejtën për të antarësuar në BE. Janë probleme thella që është mirë që ne t'i zgjidhim gjithë bashkë, se Ballkani aq është, jemi kombi të vegjël, krahasime të tjerë, kemi popullsi Maqedonia 2 milion e 4 milion, ku Rumania për shembull ishte 2 milion, ku ka vende të tjera, Turqia 90 milion, Gjermania 90, Italia 70 milion, jemi shumë vegjël. Por si duket jemi shumë grindaveca, ose të tjerë na nxisin që jemi grindaveca me njëri tjetrin. Zoti Valla, unë të falenderoj shumë për bisedën, të jam mirënjohës shumë për kohën dhe për çështjet që trajtuam, edhe në emër të publikut, që komentet e tyre i shprehin më mirë të gjithë atë vlerësim për çështjet që ne folëm pak më lart dhe denoncimet në mbrojtje të adheut e të territoreve, që ju nuk ka ditë që nuk e vazhdoni këta mision tuaj, që tashmë duket se po përballet, sikur e thamë edhe pak më lart, dhe me një betejë nga autoritetet greke që i ka bezdisur. Kështu që ne besoj në të ardhmen do flasim sërish se çfarë do ndodh atje në parlamentin grek. Të jam mirënjohës shumë për kohën dhe për mendimet. Faleminderit e juve dhe shpresojmë që çdo gjë të jetë mirë dhe të kalojmë çdo gjë lehtë, themi. Këtë e shpresojmë gjithë. Bashkohem me këtë lutje tuaj. Faleminderit shumë.